Ratifikimi i marrëveshjes ndryshuese mes qeverisë shqiptare dhe Bankës Gjermane KFV për financimin e projektit të interkonjeksionit Shqipëri-Kosovë nuk ka kaluar pa debate në parlament. Ish kryeministri Berisha akuzoi qeverinë se ka dështuar në menaxhimin e sektorit energjetik. Tenderi sipas të gjitha specifikimeve të bëra nga të dy palët, banka dhe para jonë, ka përfunduar në qershor të vitit 2012. Financat e vendit, enti i transmetimit, agjensitë e zbatimit ligjit, kanë paraqitur objeksionet e tyre, ndër të cilat kanë paraqitur materiale që dëshmonin se kompania që fitoi tendrin kishte bërë presion korruptiv mbi njësinë e prokurimit. Por deputeti socialist Auland Balla tha se ish kryeministri e mbajti peng këtë projekt për 4 vjet për interesa personale. Kaluan 4 vjet. 4 vjet në pushtet Sali Berishës dhe ky projekt me qëllim nga njerëz familjar Sali Berishës u mbajt peng pikërisht për interesa mafioze serbe me cilat Sali Berisha është i lidhur familjarisht. Pas miratimit marrëveshjes, kuvendi votoi edhe për bërjen e komisionit hetimor për ndryshimet në polici.